që mund të qojnë në rastet të tilla sigurisht krejt tragjike, për cilat do të flasim në vazhdim. Do të provojmë tani të rilidhim me zotin Tushin. Zoti Tushi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit shumë që jeni bashkë me ne. Atëherë zoti Tushi, 3 vrasje brenda 24 orëve në Durrës, në Tiranë, në Berat. Çka po ndodh në Shqipëri? A është ky fenomen në rritje? Po, pa diskutim, ngjarja që ka ndodhur, ngjarjet që ka ndodhur sot në Tiranë janë në varkët e enumeracionit të krimeve që kanë inunduar shoqërinë shqiptare këtë kohë të fundit. Në një farë mënyrë duket sikur tendenca kriminale në shoqërinë shqiptare ka filluar të bëjë një patologji në zgjerim, madje duke parë sasinë dhe intensitetin e krimeve, tipologjinë e tyre, fenomenologjinë e shfaqjes, mënyrat se si ato reflektojnë në shoqërinë shqiptare, duket i taliman krimi nuk është më një të themi patologji, nuk është më një metaforë mjekëtore, por është një realitet mediat i përditshëm. Krimi në shoqërinë shqiptare për fat keq duket sikur është bërë si buka e përditshme. Dhe shkaqet në përgjithësi të krimeve që po ndodhin në shoqëri janë me natyrë banale, që fillojnë që nga mungesa e komunikimit human njerëzor për zgjidhjen e konflikteve dhe të kontradiktave, dhe ky është burimi, një nga burimet kryesore të njerëzve, të cilët duke qenë në gjendje transi, duke dalë nga arsye kryejnë krime me gjak të ftohtë. Pra, një nga rastet është fenomeni bullizmit, dhe një nga krimet që ka ndodhur sot, një fenomen që besa duket nuk është vetëm dukuri e adoleshentëve, po ka filluar të bëhet një limf ngacmuese që rreth në shoqërinë shqiptare, po bëhet një nga shkaqet kryesore të kriminalitetit, që nga krimi minor e deri tek krimi i të rriturve, madje ndonjëherë rast edhe i të moshuarve. Unë gjykoj që të 3 rastet, qoftë rasti i vrasjes së babait nga fëmia, ndasin për një gjendje skandaloze të situatës së kriminalitetit në Shqipëri. Dhe unë mendoj që ne nuk duhet të rritemi nga morali i strucit për të fshirë kokën në rërë dhe për të mos i parë realitetet me pa bërë diagnostikimin e duhur të shkaqeve të kësaj situate të kriminalitetit. Ka 3 dekada e gjysmë që në një farë mënyrë jemi në presionin, në bombardimin e krimit, madje deri në nivelin sa që kemi filluar në thojza të adoptohemi me krimin. Dhe kam përshtypjen që krimi tani më nuk është thjesht vetëm individual. Kam përshtypjen që po ndihet një lloj solidariteti midis njerëzve të cilët mendojnë se mund të kryejnë krimet pa e vrarë më ndërgjegja dhe pa ju trembur ligjit. Po bishat njerëzore që kanë filluar të lëvizojnë në shoqëri janë një keqje e madhe sociale. Dhe unë gjykoj që janë disa arsye që e sjellin të shfaqje të kriminalitetit në shoqëri. Ka prej atyre që janë me karakter objektiv, që lidhen me situatën e rendit, me situatën e institucioneve të sigurisë morale, e institucioneve të parandalimit, edukimit, të formimit dhe të ndëshkimit, të cilat së bashku duhet përbënin një strukturë kompakte, një ekuacion kompakt për të parandaluar, po edhe për të ndëshkuar krimin në shoqërinë tonë. Më duket që institucionet kryesore, ato që janë të formimit dhe të edukimit, kanë filluar të heqin dorë dhe ta konsiderojnë të tepërt edukimin human të njerëzve në familje. Dhe familja kanë përshtypjen që është baza kryesore, burimi kryesor i kësaj specie të keqe po krijohet dhe që po lulëzon në shoqëri të këtyre kriminalëve që kanë nxjerrë dhëmbët dhe kërcënojnë në jetën shoqërore, që i bëjnë presion asaj dhe që kërkojnë të mësohemi, të adoptohemi me këtë situatë kriminale, dhe kjo për mendimin tim është indiferenca, indiferenca është gjëja më e keqe që ndodh shoqërisë. Kjo bashkë me një, sepse indiferenca ka sjellë një lloj sigurie, unë do ta quaja një siguri të budallajt, quhet kjo, sipas së cilës një gjë që të ndodh ty në familjen tënde, apo një gjë që nuk e kanë kryer njerëzit e tu, kjo s'ka lidhje me ty. Nuk është kështu. Nuk është kështu. Ne jetojmë në shoqëri dhe në një farë mënyrë këto veprime, këto eksese individuale, kriminale janë toksike. E helmojnë shoqërinë, e helmojnë kohezionin social, prishin raportet njerëzore, e bëjnë shoqërinë të pajetueshme, e bëjnë dhe ju garantoj që ky nivel i kriminalitetit është pa diskutim një nga shkaqet edhe të largimeve nga Shqipëria.
Nuk është rastësi që sociologët perëndimor sa herë që duan kur ka një rritje të nivelit kriminalitetit në vendet e tyre, përdorin sintagmën ballkanizim i krimit, që do të thotë që ky rajoni ynë i Sert, i Egër, rajoni Ballkanit, inkluziv dhe me vendet tona, ka filluar të ketë këtë fenomen jashtëzakonisht të dukshëm, jashtëzakonisht shqetësues, dhe mbi të gjitha, siç e thash pak përpara, e bashkuar me këtë lloj indiferencë sociale. Po i sjell vetëm një shembull nga historia. Rreth viteve 70, ju e dini që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u vra një vajzë studente Keti Genovese, e cila po shkonte në shtëpi dhe një grup kriminalësh e kapën në rrugë dhe po e vristin. 10 familje dolën nëpër pallate në dritaret e tyre dhe e panë që vajza po vritej. Dhe askush nuk ngriti telefonin duke menduar se këtë njoftim dikush do ta ketë bërë. Dhe vajza humbi jetën. Dhe shoqëria amerikane që nga ajo periudhë ka filluar ta ketë denoncimin e krimit një lind të përbashkët qytetare, jo vetëm për vrasjen, por dhe për krimet të natyrave të tjera. Kurse për fat të keq tek ne kemi një lloj situate të tillë. Ndërkaq, unë mendoj që ka dhe disa arsye të tjera. Zbutja e ligjit, jo ligjit nominal, se nominalisht ligjet tona këtu dhe në Kosovë janë ligje europiane, janë të standardeve europiane, por kam përshtypjen që zbatimi i tyre është shumë i dobët. Pra, ne kemi një bashkim të faktorëve të parandalimit, të edukimit dhe të formimit, familja, shkolla, shoqëria civile, institucionet fetare, të cilat kanë detyrë dhe rolin e tyre nuk po e kryejnë siç duhet, por ndërkaq nuk po e kryejnë siç duhet edhe ato që kanë bënë me ligjin. Së dyti, në shoqërinë shqiptare kam përshtypjen që ka filluar të ketë një përdorim të zgjeruar të dhunës në familje dhe në shoqëri. Dhe kjo është e lidhur ndoshta me faktin që për fat të keq është krijuar ka ardhur një ideologji e në shoqërinë shqiptare e njeriu të fortë. Dhe sepse shumë vetë mendojnë që gjërat në të shoqëri zgjidhen me fort. Dhe kjo çështje ka filluar, kjo filozofia e njeriu të fortë ka filluar të konvertohet tek njeriu kriminal, i cili përdor dhunën në familje, përdor dhunën në shoqëri, kërkon të zgjidhë manu militari, përdor armë të ngrota, armë të ftohta për të realizuar qëllimet e tij. Përdorimi i lëndëve psikotrope, përdorimi i alkoolit, janë gjithashtu faktorë të tjerë që kanë ndikuar në të gjendje të zgjerimit të kriminalitetit dhe shfaqjen e këtij njeriu kriminal që vrillon armët, pikën, pushkën apo forma të tjera në shoqëri. E qartë. Zoti Tushi, ju falenderojmë shumë për inkuadrimin tuaj sonte drejt për drejt në edicionin special dhe që shtjelluat të gjithë faktorët që po çojnë në krime të tilla makabre dhe sigurisht folet edhe për shkaqet sociale të bërit, siç thatë, popullit indiferent ndaj një krimi që është bërë krejt i zakonshëm, thoni ju, në Shqipëri kohëve të fundit. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Natën e mirë. Falenderojmë zotin Tushi, ndërkohë ne do të vijojmë me informacionet e tjera, do të flasim